Ngjarje rënd, 54 vjeçarja nga Tirana ndron jetë në Bregun e Detit, ngrihen dyshimet e para. Një shtetase 54 vjeç nga Tirana ka ndruar sot jetë në Vlorë. Dyshohet se ka ndruar jetë si pasojë e infarktit. Njoftim, sot rreth orës 12:20. Në lagjen u iftot shtetasja i y 54 vjeç banuese në Tiranë, duke qëndruar në Breg të Detit, dyshohet se i ka rënë infarkt e përpasoi ka ndruar jetë në spitalin e Vlorës. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes.